Bumi i ndërtimeve që ka ndodhur në Durrës në vitet e tranzicionit është shoqëruar me bum shitesh të shumë fishta të banesave nga disa ndërtues spekulant. Janë me qindra procese të hapura gjyqësore mes ndërtuesve dhe blerësve, si dhe mes vetë blerësve të ndryshëm që kanë blerë të njëjtën hyrje 2 apo 3 herë. Ky është fenomen sa dursak, po ashtu edhe në Tiranë e në shumë qytete të tjera. Para disa ditësh televizioni Adrianet solli këtë shqetësim qytetar për këto lloje shitjesh, të nxitura nga indiferenca shtetërore që i ka lënë jashtë kontrollit ligjor mashtruesit, saqë ka arritur që një noter të arritë të plotësoj disa dokumenta shitjeje për të njëjtën hyrje dhe këtë e quan si normale, për të në një kohë që ai ka qenë realisht mbështetës i kryesor i mashtrimit. Lidhur me këtë rast, Klodian Kapiti solli këtë shqetësim për ndërhyrje të menjëhershme, pasi edhe pas fillimit të seancave merren vendime të pazbatuara se autorët dinë të shmangen dhe ligji është i verbër për t'i kuptuar ata. Instancat qytetore të ndërhyjnë për të zgjidhur përfundimisht këtë situatë këtu, sepse kemi dhe njerëz janë në mënyrë abuzive, që nuk ekzistojnë as në aktet e prekurisë, as në kontratat e shitblerjes, por edhe njerëz që kanë paguar shumë të vogla parash dhe sot kanë bllokuar hyrje, të cilat praktikisht duhet të shpëndahen. Hyrja e Kapitit ka pasur 3 shitje. Seancat gjyqësore kanë përfunduar për t'i rikthyer lekët e paguara, por nuk zbatohet dot. Ai kërkon që të ndërhyjë shteti dhe organet ligjzbatuese, pasi nuk është vetëm problemi i tij. Hyrja ime është shitur 3 herë. Unë kam qenë blerës i dytë. Kam bërë seanca gjyqësore mbi 10 seanca. Kam marrë drejtën e kthimit të shumës, por ndërkohë që gëmçuar edhe për ekzekutimin e vendimit tek përmbarusit dhe urdhat e ekzekutimit të vendimeve të gjykatave janë të pa ekzekutuar nga përmbarusi, sepse subjekti në fjalë, pavarësisht se ka dhe hyrje tjetër, ka një apartament mjaft të madh tek ku shkon për rrugë tek ujësielci, ke ish bobinazhi që ne i themi. Dhe të gjitha këto hyrje, këto objekte që ai ka, nuk i ka pasur në emrin e vet, por i ka pasur në emrat të tjerë, përfitojnë nga rasti, bëj thirrje prokurisë, hetoj të filloj të rihetoj dhe njëherë aktivitetin e këtij subjekti, i cili përveç se mashtrues, por ka edhe objekte të tjera të cilat i ka vënë në emrat të tjerëve, por sigurisht këto do të shërbenin që më pas të bënin kompensimin e kësaj shumë. Këto përplasje për arsye të tilla janë shoqëruar edhe me konflikte të rënda deri edhe të përgjakshme. Qeveria duhet të shohë mënyrat se si të pritet rruga ligjore këtyre spekulantëve që arrin të shesin një tapi për një apartament disa herë nën hundën e shtetit dhe të mos ndëshkohen. Kjo pasi rastet që kanë ndodhur tregojnë se mashtruesit gjejnë klim të ngrohtë ligjore për të zhvilluar këtë biznes të turpshëm. Dhe vrasjet e shpeshta që kanë ndodhur për këtë motiv tregojnë se ndërhyrja shtetërore me ligje më efikase është tashmë një domosdoshmëri.